Dhjetra qytetarë shqiptar mbetën të bllokuar pas mbrëmjes së të hënës në pikën kufitare të Kapshticës. Për orë të tëra ata qëndruan në tokë neutrale, duke u detyruar të kalojnë natën jashtë, pasi nuk u lejuan nga autoritetet shqiptare për të kaluar, pavarësisht se kishin marrë vulën nga pala greke. Shkaki i bllokimit të emigrantëve u bë akti normativ për mbylljen e kufive me qëllim parandalimin e përhapjes së virusit COVID-19. Ata u lejuan të kalonin vetëm pas një urdhri të dhënë nga Ministria e Jashtme pas afro 12 orësh pritjeje. Kemi paguar dhe kemi zbatuar ligjet e shtetit grek siç kanë qenë të rregullta. Erdhëm këtu, kemi mbetur mes katër rrugëve. Që në orën 4 të mëngjesit këtu dhe tani kalua na dhanë urdhër. Shqiptarja nxori, grekja jo. Emigrantët u pritën në pikën kufitare nga familjarët e tyre. Kemi rreth 2 orë që pres nusën e djalit. Ka paguar taksi vetëm nga Selaniku për në Kapshticë, kam paguar nga Elbasani taksi vetëm për këtu dhe rrim presim radhën kur të hapet dogana shqiptare. Pas kryerjes së procedurave, ata u larguan drejt banesave ku do të duhet të qëndrojnë në izolim për 14 ditë. Ndërkohë, burime të sigurta nga drejtoria e kufirit dhe emigracionit në Korç bëjnë me dije se duke filluar nga dita e nesërme, pika doganore e Kapshticës do të jetë mbyllur dhe se asnjë shtetas shqiptar apo i huaj nuk do të lejohet që të hyjnë në tokën shqiptare. Kërkesa për mbylljen e kufive i është përcjell edhe palës greke, duke i kërkuar që të mos lejojë asnjë person që të kalojë për në Shqipëri. Prej mbylljes së kufive për shkak të koronavirusit, çdo ditë nga pika e kalimit të Kapshticës kanë hyrë 70 deri në 100 persona në ditë.